Të kryetar, të nderuar deputet, të nderuar ministra, Ministria e Punëve të Jashtme dhe Diasporës ka kontaktuar me qendrat evropiane, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe organizatat ndërkombëtare, ndërka që ambasadori Jetish Jashari, i cili është edhe shef i zyrës ndërlidhëse të Republikës Kosovës në Beograd, ka kontaktuar me Mision e Bashkimit Evropian atje, me ambasadorët e Quintit atje dhe me organizata jo qeveritare për të drejtet e njeriut. I është drejtuar edhe gjykatës me kërkesë për vizit, mirë pa jo nuk është trajtuar për shkak se ende nuk janë bërë 48 orë të qëndrimit në paraburgim në arrest të tre policëve tonë. Deri në 48 orë, rasti ndodhet për brenda kompetencës a fushëvendarisë e Ministrisë Punëve të Brendshme, ndërkaq vetëm më pas del tek gjyqësori e Ministria e Drejtësisë. Mëtej, duhet theksoj që une kam bërë një plan 5 pikësh se si e shohim ecjen për para, pra ekziston një vizion i qartë edhe për deeskalim edhe për normalizim. Për deeskalim të situatës në veri dhe për normalizim të marrëdhënieve me Serbinë. Pika e parë është sundimi i ligjit në 4 komunat në veri të Kosovës. Sepse e para, sundimi i ligjit është jo vetëm se dobi, po edhe vlerë në Republikën Demokratike dhe në kushtetutën tonë, e njëkohësisht është dhe parakusht për çfarë do zgjedhje është të parakoshme me fushat të hapur e ferë paraprake. Me këtë rast e kemi ftuar edhe Uleksin që të monitoroj drejt për drejt thelbin e proceseve gjyqësore që duhet të bëhen lidhur me kriminalet e strukturave ilegale që duhet të përballen me drejtësi. E dyta është që ato grupet e ekstremistëve dhunshëm të tërhiqen nga Kosova sepse një pjesë e konsiderueshme ashtu kanë ardhur nga Serbia. Dhe bëhet fjalë për struktura ilegale që edhe nëse kanë një vend banim në veri të Kosovës, kanë edhe një vend banim më original në anën tjetër të kufirit në Serbi. Dhe në këtë mënyrë, qarkullimi i tyre, në fakt e ka destinimin në Kosovë për protesta dhunshme, e vend banimin të vendlindja në Serbi. Tash, në bazë të parimit të proporcionalitetit, prania e njësive speciale të policisë së Kosovës në këto ndërtesat në tri komunat në veri, do të mund të zvoglohej gradualisht, linearisht, proporcionalisht, me largimin e këtyre trazirave të dhunshme dhe këtyre grupeve kriminale. Pra, nuk mund të jetë piknisja largimi ose zvoglimi policisë, si prani dhe si veprim, por pikrisht i ekstremistëve dhunshëm edhe i grupeve kriminale. E treta është që policia Kosovës bashkë me Euleksin dhe të Kforin të bëjë çdo 15 ditë, pra dy herë në muaj, vlerësime të sigurisë. Me qenë se do marë kohë normalizimi i situatës, pa harruar që edhe para 26 majit, edhe para 23 prillit, e që besa dhe para 5 nëntorit vitit kaluar, nuk është se kishim situatë normale. Mëtej, Qeveria e Republikës Kosovës të bashkërendohet me gjitha akterët për zgjedhje të parakoshme në këto 4 komuna. Zgjedhjet e reja të organizohen në një atmosferë të lirë, pra liberale, të papenguar e demokratike. Por kjo nuk mund të bëhet me njëherë, sepse duhet krijuar kushtet për këtë gjë. Aq më tepër, sepse ne kemi besuar që pas pranimit të aneksit të zbatimit në Ohër dhe zgjatjes së afatit për 5 ditë për regjistrimin e partive politike në këto zgjedhjet komunale në veri, do të kemi garim të tyre. Kjo nuk ndodhi për kundër premtimeve ndërkombëtare ndaj neve. Andaj, edhe premtimet që janë bërë ndërkombëtarve nuk janë mbajtur, nuk kanë vlejtur. Andaj, neve duhet të sigurohemi që të mos e kemi edhe një proces tjetër me pjesëmarrje shumë të ulët, siç na ka ndodhur në të kaluarën,
Dhe fundit është që të kthehemi më një herë në dialogun e ndërmjetësuar të lehtësuar nga Bashkimi Evropian për ta zbatuar me një plan të sekuencuar, fair e të balancuar të zbatimit, edhe marrëveshjen bazike të 27 shkurtit, edhe aneksin zbatues të ohrit të 18 marsit që është pjesë integrale e marrëveshjes. Pra kjo është vizioni që ne kemi paraqitur, ndërka që sa i përket kërkesave që na janë bërë neve nga Brukseli, unë duhet të them që e para, natyrisht që kur kërkohet largimi i kryetarëve të komunave nga zyret e tyre, kjo bëhet pikrisht me zgjedhjet reja. Ne nuk jemi kundër largimit të tyre, po jemi kundër largimit pas zgjedhje. Pas zgjedhjeve të reja, lokale, me siguri që do të fitojnë kryetarë të tjerë. Nëse pjesëmarrja do të jetë e lartë, nuk ka kurfar dyshimi që nuk do të jenë këta kryetarë, po do të jenë disa kryetarë të tjerë. Tash, unë kam qenë i gatshëm, pavarësisht çfarë kanë bërë kundër Kosovës e qeverisë, që ti pranojmë të garojnë në zgjedhjet lokale në katër komunat në veri listën serbe. Ajo refuzoi. Pas bojkotit të saj dhe thirrjeve të saj për bojkot, sinqerisht kam besuar se me datën 23 prill në mbrëmje fituesit në katër komunat në veri do të jenë kësaj. Në Leposavec fiton Aleksandar Jablanoviqi, në Zveçan fiton Slagjena Pantoviqi, në veri të Mitrovicës fiton kandidati vetëvendosjes, e në veri të në Zubin Potok, komunën tjetër veriore, fiton kandidati PDK-s, sepse ka pasur mbështetjen edhe të AK-s, edhe të LDK-s. Unë kështu kam besuar që në fund do të jetë. Dy kryetar shqiptar dhe dy kryetar do të jenë serb. Prej këtyre shqiptar, një vetëvendosi, një PDK, Slagjena Pantovic edhe Aleksandar Jablanovic. Gjithçka ka treguar që ky do të jetë rezultati. Dy ditë para zgjedhjeve, Aleksandar Jablanovic i del pi fushatës. Edhe bëhet e pamundur që të fitojë edhe Slagjena Pantovic. Pra pa fajin tonë jemi në këtë gjendje. Dhe tash kur Aleksandar Jablanovic del nga fushata, i gjithë trysnia mbi Lulzim Hetemin është e padrejtë. Lulzim Hetemi dhe kryetarët e tjerë po përpiqen vazhdimisht që të ketë edhe nën kryetar e drejtor nga komunitetit. Konkretisht, nën kryetare në Leposavec është Dragana Miletić, serbe. Nën kryetare në Zveçan është Slagjena Pantovic, serbe. Nën kryetare në Verit Mitrovicës është Katarina Agjanshiç, serbe. Ministër për komunitetet dhe kthim është Nena Drashić, serb. Zaventsi i tij është Radojica Radomirović, serb nga Leposaviqi. Këtu në kuvend e keni votuar Sërgjan Sentiqin, por zëvendës ombudsperson. Pra, arsyeja pse na i përmendim emrat e kriminalëve është pikrisht sepse edhe për hir të drejtësisë e të vërtetës, edhe për hir të sigurisë duhet të përpiqemi bashkarisht që ta ndajmë korpusin e kriminelve me emrat përveçëm prej komunitetit serb. Dhe në anën tjetër të tregojmë që ka edhe politikan serb që përkundër braktisjes së institucioneve nga lista serbe, megjithatë janë pjesë e institucioneve tona nga 5 nëntori e këtij. Këto janë emrime pas 5 nëntorit të vitit kaluar. Pra, multietniciteti, multikulturalizmi, multipartizmi po funksionon në Kosovë, pavarësisht listës serbe dhe urdhrave që vinë nga Beogradi, që në fakt janë kërsnime. Dhe këtu u ngrit një çështje se nga deputeti Tahiri që është i befasuar, është i habitur me reagimin zero, me indiferencën e bashkisë ndërkombëtare. Qartë, edhe unë besoj që është dashur të reagojnë ata. Mirë po, për dallim prej Serbisë, ku faktorët ndërkombëtarë nuk e takojnë aq opozitën, por vetëm krerë shtetëror, së është regjim hibrid, edhe si pas Freedom House, me fjallë tjera autokrasi, te ne, faktorët nërkomtar, vazhdimisht kanë komunikim,
kanë bashkëpunim edhe me opozitën. Prandaj pyesni edhe ata, drejt për së drejti. Pra nuk kam nevojë unë të përgjigjem në vend të Kforit, pse Kfori s'ka përgjigje. Lirisht në takimet që keni, krerët e partive opozitare dhe deputetët e tjerë jeni më shumë se të mirë se ardhur të pyesni Kforin pse nuk ka reagim kur janë bër më shumë se 31 orë nga arrestimi i 3, më falni nga rëmbimi i 3 policëve tonë. Tash, ne jemi për partneritet, jemi për partneritet me Kforin. Por, për këtë gjë, nuk mungon aktiviteti i qeverisë. Për kundrazi, pala tjetër do duhet na përgjigjej më shumë edhe më mirë. Dhe në fund, eskalim, deeskalim. Sërisht është ato dy paradigmat që i thash në fillim të fjallës si me sot në këtë raport para juve. Arrestimi i Milenkovićit lunes është deeskalim, sepse ai bënte eskalim. Ndërkaq, rëmbimi i tre policëve tonë në Leposavić është eskalim. Pra, rëmbimi i tyre është eskalim, ndërkaq arrestimi i lunes është deeskalim. Pra, ne arrestojmë ata që eskalojnë, ndërkaq përkundrazi, Serbia eskalon, sepse rëmben ata të cilët deeskalojnë. Faleminderit.